Për miliona Amerikanë të moshuar, bota u zvoglua në madhësinë e shtëpive të tyre vitin e kaluar, sepse ata ishin në kategorinë e njerëzve më të rezikuar nga koronavirusi. This was our world. Kjo ishte bota jonë për një vit, thot profesor Mike Livner. Që kur pandemia goditi Shtetet e Bashkuara në mars të vitit 2020, Mike Livner vendosi të vetë izolohej. Ai dhe bashkëshortja e tij janë mbi 70 vjeç. Profesor Livner gjithashtu ka azm, kështu që për çiftin rreziku i infektimit me COVID-19 te kalonte atë të shkaktuar nga mërzia dhe vetmia. We did not leave the house except... Ne nuk u larguam nga shtëpia përveç një ose dy herë në ditë për një shëtitje, dhe kur estim gjithmonë vini maskat, shëtisim vetëm në përlagje, thot ai. I love wave. Ata madje nuk vizituan as vajzën e tyre e cila jeton afër 50 feet. Ajo jeton 15 metra më tan rrugës, por ishte një lloj sikur ta kishim 30.000 kilometra larg. Por tani Livner po numëron ditët deri në darkën e tyre të parë familjare në më shumë se një vit. Kjo sepse ai ka marrë dy doza të vaksinës kundër COVID-19, ndërsa bashkëshortja është në pritje të dozës së dytë. That is our big outing. Kjo ishte ngjarja jonë e madhe, festa jonë e daljes nga vet izolimi. Vajza tjetër jeton në New Jersey dhe ne do të marrim trenin përsëri. Para pandemisë ne shkonim me tren një herë në 2 muaj për ta vizituar vajzën dhe dy fëmijët e saj në New Jersey, thot profesor Mike Livner. Edward dhe Marike Gero u gjenden në një situatë ngjashme. Djali i tyre jeton shumë afër. Megjithatë, ata nuk kanë qenë në gjendje të përqafojnë njëri tjetrin për më shumë se një vit. I think having our son here and daughter-in-law here for është e vështirë të kesh djalin dhe nusin e tij këtu për një vit e gjysmë dhe të mos jesh në gjendje të përqafosh, thot Marike Gero, mësuese private. Separated from us. Tani familja Gero mund të takohet me miqtë dhe familjen dhe kanë bërë plane për të udhëtuar sepse kanë bërë vaksinën. Ata thonë me drojtje se bën rezervimet për të shkuar në pushime në ditën kur bën dozën e dytë të vaksinës. To go to a cabin in the woods. Rezervuam një shtëpi zdruri në pyll për të ndjerë se tani mund ta bëjmë këtë. Nuk po bëjmë ndonjë gjë të çmendur, thjesht do të shkojmë në një vend ku kemi kaluar muajin e mjaltit 35 vjet më parë, thot aktori Edward Gero. Zonja Gero shton se ajo më në fund ishte në gjendje të bënte plane për të shkuar në një sallon flokësh, diçka që mezi priste ta bënte. Tomorrow I get my hair cut. Tomorrow. Yeah, because my hair's usually Do të rregulloj flokët hera par pas më shumë se një viti. Ndihemi të lirë dhe të ngazëlluar. Unë nuk kam garë makinën gati për një vit, nuk shkova askund me makinë. Either hadn't gone anywhere in the car. Më shumë se 100 milion njerëz në Shtetet e Bashkuara kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës kundër koronavirusit. Më shumë se gjysma amerikanëve mbi 65 vjeç i kanë marrë dy dozat. Administrata e presidentit Biden ka premtuar se deri në fund të prillit, të gjithë amerikanët mbi moshën 18 vjeç do të kualifikohen për të bërë vaksinën, duke hapur rrugën kthimit në normalitet.